unë kom, dhe më thonë, dhe vllavin atje dhe motrën e grues, familia e motrën e grues jeton atje, shumica prej nesh e kanë pjesën e familjen atje, ose në lidhje tjetër, dherën tash ka qenë shumë shtirë, për shembul që e më rënda 11 muaj, një shoku im i ngushtë, dhe më thonë unë, si një atërë zëmënës ministri tash ka shqiptari në Ministrija e Punëve të Jashme dhe Diasporës, nuk kam pas mundësi me shku në varimin e këtë ndjeri, cili ka vdekë në Gjermania, familia e vetë tash jeton në Sarajevë, ka ndash atje me Verosë, unë vetë nuk kam pas mundësi me shku, do më thonë para 11 muaj, me shku në këtë farim. Shumë këto tragedia personale, familjare kemi pas, kemi për shembull rasti që në buri ka drejt me inë në Kosovë, gruja prej Bosës nuk mund e këtu me...